Për shëndetje shikues të nderuar. Sot dua që të më dëgjoni me shumë kujdes, sepse pran meje kam Enca. Enca, mirë se erdhe. Enca, jepe një përgjigje publike. Çish thiri unë ty? Enca, më falë se kanë herë po thiri shumë vonë. Po okej, okay, a pebojmë një foto? Hajde se mërbona? A, Enca, ti ma mirë pas ke dalë. Që sa trupi i mirë pas ka dalë, pa! Shërë qëfar pyjtë jenë banë. Te e përbile, ti e dinë be që duon ty? E kondit të kime mdasht. E, që ashtu, e një me që më thove sot kina me bo darkë. A thu tjertë, që ka kanë me thonë? Unë po du me bo me ty, për as konë së shtu mani. Ama, ku e di i besë, po du me bo darkë? Që po don ti bejbe, unë e di mirë. Hajtë kalë zotë, që ka po du? Enca, a ki bohi që fare prej kongve? Enca, a po të pëlqen së dyoje? Okej, okay, be ama, mos ke pino i sen. E po, a je mirë tash? Mos po bote te i për të me pi edhe ka një. Zdi, si jam su unë kështu. Kuku, si dreq, ko ke mojti? Menen ta ku mara. Gjumë, mis po mërë mo. Po këshirë mis ty që shmu kanë bo prej pa gjumësis. E kështu, kalzom, që ka përbojnë këngëtar tjerë pse ty jam të të bëjnë tërvist? E qka, po do në misha ta asha? Nuk përbër qëtë sharat. Aha. E haj thuj diçka për mu. Ti e shumë jam bëjtis. O, oh, falim derit, falim derit. Nese, po e përfundoj në intervjisën që të folmi më rahat, vetëm unë e ty.